Turizëm me ndërtime pa leje, këto janë konstatime që policia po gjen në territor ndërsa kryen kontrole për të goditur këtë veprimtari të paligjshme. Si rezultat I kontroleve të rrallës që po kryen me qëllim parandalimin e goditjes së fenomenit të ndërtimeve pa leje veçanërisht në zonat turistike, shërbimet e komisariatit të policisë së Shkodrës në bashkëpunim me postën policore në Theth, të mbështetura nga informacionet e inteligjencës policore, kanë evidentuar dy raste të kësaj paligjshmërie. Në vijim të veprimeve procedurale për këtë rast, u referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin me inicialet ML banues në Lezhë, pasi po ndërtonte 6 kabina prej druri që do të përdoreshin për qëllime turistike në lumin e Shalës. Ndërkohë, dy vëllezër në Shkodër me inicialet NK dhe KK u kapën pasi po ndërtonin një objekt pa leje në të njëjtën zonë. Kontrollet dhe verifikimet për të parandaluar, konstatuar dhe goditur paligjshmëritë në fushën e ndërtimeve do të vijojnë në gjithë territorin e qarkut, bëjnë me dije burime policore, ndërsa materialet për këto raste I kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme.